Presidenti i 46 i shteteve të bashkuara u të rrëtsh më 21 korekën nga gara presidenciale e këti viti. Njoftimin për tërheqje nga mandati i dytë për president Joe Biden e bëri për mes rjeteve sociale, ku i u adresua popullit për mes një letre. Presidenti Joe Biden, 81 vjeç, ka mbi gjysmë shekulli që i shërben popullit të Amerikës. Mbi 3 dekada senator, 2 mandate zëvendës president dhe 1 mandat president, Biden mori këtë vendim pas shumë kritikave për performancën jo të mirë në debatin presidencial me kundër kandidatin Donald Trump. Në letër ai përmend disa pjesë të arritjeve që janë bërë për gjatë viteve. Ka qenë diri më i madhi jetësime të shurbej si presidenti juaj, derisa synimi imi ka qenë të kërkoj rizgjedhje. Besoj që është në interesin më të volitshëm të partisime dhe të vandet që unë të tërhiqem, dhe të fokusohem vetën në përmbushjen e detyrave të mija si president për pjesën e mbetur të mandatit tim. Thank you, President Osmani. Ardhja e tij në pushtet në janar të 2021-s gëzoi popullin e Kosovës duke marrë parasysh lidhshmërinë e familjes Biden me Kosovën. Presidenti Avjosa Osmani ja uroi rrugtimin e mëtutjeshëm homologut të shtetit mek të Kosovës, e cila e falenderoi për kontributin e dhënë ndër vite. Nga ditët e tij si senator amerikan deri në mandatin e tij si zëvendës president dhe tani si president, Joe Biden gjithmonë ka mbrojtur lirinë, pavarësinë dhe demokracinë e Kosovës. Mirënjohja e popullit të Kosovës do të mbetet gjithmonë e thellë. I urojmë presidentit Biden një vazhdim të suksesshëm të mandatit të tij dhe gjithë të mirat për të dhe familjen Biden në vitet në vijim. Falëndërues ndaj Biden u shpreh edhe kryeministri Albin Kurti. Për dekada, Joe Biden ka qenë një nga meqt më të mdhenë të Kosovës dhe avokatët më të palodhur. Njoftimi i presidentit Biden shënon fundin e një epoke. Bota dhe veçanërisht Kosova është një vend më i mirë dhe më i sigurt për shkak të kontributeve të tij të jashtëzakonshme. Për këtë, ne do të jemi gjithmonë mirënjohës. Edhe lideri i PDK-s Memli Krasniqi e ka vlerësuar lart kontributin e Bidenit për Kosovën ndër vite. President Biden, Kosova, populli ynë janë me fat dhe shumë të lumtur që për krah kanë pasur një mbështetës kaq vokal dhe të rëndësishëm siç ishit ju. Pa ju, historia e suksesit të shtetit ton nuk do të ishte e njëjtë. Ky sukses do të mbetet testament i gjithkohshëm i kësaj lidhje të veçantë. Derisa këtë lëvizje politike në SBA dhe ndikimin që pritet ta ketë në Kosovë, e kanë komentuar edhe njohës politikave të jashtme. Këto zhvillimet janë edhe si një farloj pasoj e rrjedhës logjike që ka ndodhë më herët, pra me atentatin, tentim atentatin bi presidentin Trump dhe një farë mënyre matja e opinionit publik ka qenë jo në favor të Joe Biden, plus së mundit që ka pasë, gjitha këto kanë ndikuar që një farë mënyre edhe presioni matë, si dhe mos nga disa oponent të partisë demokratike kanë bërë që ajtë të rriqet nga gara. Por unë tash e shof një garë këtë tjetër, e cila do të formësohet tek në gusht, sepse në gusht e dima do tjetë Kamala Harris, zëvendës presidentja, kandidate për presidentin, nuk e dim ende, sepse ato nuk e vendos një person, e vendos, do më thonë, partijet, konventa partisë demokratike. Kjo ende mbetet për të verifikuar. Me këtë vendim, presidenti Amerikani ka hapu rrugën zëvendës presidentës Kamala Harris për të kandiduar nga radhët e demokratve për garën presidenciale. Largimi i Biden kanë nxitur reagimet shumëta edhe të liderve të ndryshëm botror. E në vazhdem të ndër...